Me përqafime, lot, duartrokitje dhe brohuritje u pritën atë amerikanët që mbaheshin në Iran. Ata u bashkuan me familjarët e tyre në bazën ushtarake Fort Belvoir në Virginia dhe thëritën liri. Duke përshëndetur kështu rezultate e një marrëveshje në kuadrin e së cilës presidenti Biden ra dakord për zhbllokimin e 6 miliardë dollarëve të ngrira nga fondet e qeverisë së Iranit. Presidenti Biden bëri një deklaratë ku thuhet se 5 amerikanë të pafajshëm që ishin burgosur në Iran janë më në fund në atë dhe. Presidenti thotë se ata janë të pafajshëm dhe se akuzat ndaj tyre për spionazh ishin të sejuar. Lajmi i mirë u mirëprit edhe më gjerë në administratën amerikane. Today, their freedom, the freedom of these Americans, for so long. Sot liria e tyre, liria e këtyre amerikanëve të mbajtur në mënyrë të padrejtë në Iran për kaq kohë, do të thotë se bashkëshortët dhe bashkëshortet, prindër dhe fëmijë, gjyshërit mund të përqafojnë sërish njëri tjetrin, mund ta shohin sërish njëri tjetrin dhe mund të jenë sërish së bashku, tha sekretari Blinken. Can see each other again. Can be with each other again. Ata mbërritën të hënën në Doha të Katarit, në këmbim të zhbllokimit nga Shtetet e Bashkuara të 6 miliardë dollarëve të ngrira nga fitimet e tregtisë së naftës së Iranit në bankat e Koresë së Jugut. Kritikët e Teheranit thonë se regjimi mund t'i përdorë këto fonde për të vazhduar represionin dhe për të avancuar ambicjet e tij bërthamore. Këtë javë protestuesit në mbar botën u mblodhën për një vjetori në vdekjes së Mahsa Aminit, një vajzë kurdo iraniane që humbi jetën ndërsa mbahej nën arrest nga policia për shkeljet e kodit iranian për mbulimin e kokës së grave dhe vajzave. Shtëpia e Bardhë theksoi se zhbllokimi i fondeve u shoqërua me kushte të rrepta. Këto fonde do të kenë tashmë kufizime edhe më të forta nga që kishin në Kore. Nëse Irani përpiqet të devijojë fondet, ne do të veprojmë dhe do të ngrimë sërish. Gjithashtu dua ta bëj të qartë se kjo nuk është në asnjë mënyrë një pagesë. Nuk është pagesë për pengje. Këto nuk janë para të taksapaguesve amerikan dhe nuk kemi hequr asnjë nga sanksionet tona ndaj Iranit, tha zoti Kirby. And we haven't lifted a single one of our sanctions on Iran. Por presidenti i Iranit thotë se qeveria e tij do t'i shpenzojë fondet aty ku do t'i nevojitet. Analistët thonë se kjo marrëveshje është shumë më tepër se thjesht një lirim të burgosurish dhe zhbllokim fondesh të ngrira. Të gjitha këto po ndodhin ndërsa presidenti Biden dhe udhëheqësit botëror, ndërta edhe presidenti iranian Ibrahim Raisi, janë së bashku në New York për asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Është gjithashtu pjesë e një marrëveshje që synon të arrijë një lloj progresi diplomatik për të frenuar programin bërthamor të Iranit dhe për ulje të tensioneve më të gjera mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara në lindjen e mesme, thot zoti Card. Në një deklaratë, presidenti Biden tha se do të vazhdojë të imponojë Iranit pasoja për veprimet provokuese në rajon. Shtëpia e Bardhë tha të hënën se presidenti do të bënte një telefonat emocionuese me familjarët e pengjeve të liruara.